8 vjetori i shëndërimit e nëntërezës u përkujtua me një koncert festiv në bashkin Vaujdejes. Koncerti erdhi organizuar nga agjencia Spektakle Buna 1 dhe Buna 2, teksa morën pjesë emrat e njohur të zonës dhe artistë ftuar nga Shkodra dhe Troje Shqipfolse. Sot është 8 vjetori i shëndërimit nëntërezës. Faktikisht kjo fest në Vaujdejes është bërë tradicionale, organizohet çdo 5 shtator. Gjithashtu sot këtu ndodhemi në sheshin Nëntëreza dhe jena përballë katedrales Nëntëreza që ka këtë emër. Dhe kjo katedrale është e para në botë në ndërim të Nëntërezës. Nëntëreza është kujdes gjithmonë për të smurt, për njerëzit e përvujtun, për njerëzit në nevojë. Gjithashtu shpresojmë që me shembullin e saj dhe ne të bëjmë sa më mirë në drejtimin e bashkisë. Ndërkohë i peshë i sapës, Imzo Simon Kulli tha se Nëntëreza është modeli për secilin shqiptar dhe mesazhi që na dha në jetën e saj është aktual dhe sot. Nëntëreza është modeli që mendoj se cili shqiptar duhet të ndjekin mësimin dhe modelin e saj, që të gjithë ne të jemi ato njerëzit e bamirësisë, sepse sot bota sot me ka nevojë për bamirësi, për dashuri, ka për nevojë për një buzëqeshje, për një prekje me dorë të smurëve, të varfërve, njerëzve që i takojmë edhe sot me Kalkutën e sotme, që është edhe në vendin tonë, ajo thoshte, Kalkutën mund ta gjeni në çdo vend, jo vetëm në Indi, në vendet të ndryshme, por Kalkuta është aty ku ne jetojmë, që dhurojmë vetëm dashuri ndaj atyre që kanë nevojë në ditët e sotme. E uroj që nana jonë Tereze të jetë mësuesja e parë e dashurisë ndaj vëllezërve dhe motrave pa dallim feje, pa dallim asnjë lloj gjaje. Vetëm që t'jemi dhe t'jetojmë si vlezër dhe motra mes një anë tjetër. Për shoqërinë sotme, motrat misionare të dashurisë, si në Shkodër, si në Diocezën e Sapë, si në Tiranë, si në Elbasan, në shumë vendet e Shqipërisë janë motrat e dashurisë të nanës tonë Tereze. Ato janë shembulli i gjallë të cilet na dëshmojnë edhe neve që njerëzit në nevojë, njerëzit me të varfër, ndër të varfër, meritojnë këtë dashuri dhe këtë familje që e krijojnë motrat e nanës tonë Tereze. Ky koncert festiv është filmuar plot nga televizion Rzafa.